e të ftuarve, së pari me zonë Rizard Kthupi, përfaqësues tashmë i partisë më të re në vend të spektrit të djathtë tas 1912. Mirë mirëserdhe zonë Kthupi. Gjithashtu kam dy koleg gazetar, Almer Toska, mirë mirëserdhe Almer. Faleminderit për ftesën. Si dhe zoti Arnri Bala, mirë mirëserdhe Arnri. Faleminderit për ftesën. Ndërkohë pas pak është duke mbritur dhe deputeti i Partisë Socialiste zoti Petro Koçi. Ndërkohë në lidhje Skype kam mikun dhe analistin e mirë njohur Kreshnik Spahiu, mirëmbrëma zoti Spahiu. Mirëmbrëma. Si dhe nga Parisi Genc Burimin, mirëmbrëma Genc. Po të shëndes. Atëherë do doja ta nisja me ju me një batutë, meqense jeni në dy vendet themeluese të Bashkimit Evropian, njëri në Gjermani dhe tjetri në Francë. Kjo në një farë mënyrë ishte një përplasje, le të themi, idesh rastësore, por tani që po e mendoja më erdhi në mendje pyetja. Zoti Spahiu, si jemi më pranë BE-s sot apo jemi në një farë mënyrë është duke na bërë një favor Bashkimi Evropian për shkak të Vladimir Putinit? Teknikisht, hapja e negociatave nuk është hapi më pranë, është hapi i fundit si procedurë në antarësimin drejt BE-s. Gjithsesi, është për të pritur nëse do të kemi një vendim politik apo thjesht procedural. Një gjë është e qartë, që Mali i Zi dhe Serbia, të cilat njëra ka plotësuar diku te 33 kapituj nga 35 dhe tjetra ka plotësuar 22 kapituj, i kanë bllokuar kalimin dhe shqyrtimin e kapitujve për shkak të problemeve politike të brendshme dhe rajonale. Që do të thotë edhe Shqipëria mund të bëhet pengesë vetes. Unë jam disi kundër asaj që thotë Kryeministri Rama, që ne jemi poshtruar 3 herë nga Europa. Mendoj që Shqipëria në disa raste ka poshtruar 3 apo më shumë se 3 herë, ndoshta 30 herë veten e saj, duke u larguar Bashkimit Evropian. Nuk mendoj që Bashkimi Evropian ka pasur në një tendencë apo nota racizmi të paragjykuara për t'i mbyllur dyert shqiptarëve. Unë mendoj që Shqipëria, duke filluar nga viti 97, kur u hapën derët depot e armëve dhe ku marveshja stabilizim asocimit e largohet dikuta 20 vjetë Shqipërin nga procesi i integrimit, e më pas në shumë kriza politike të saj, e ka poshtruar veten e saj dhe imazhin e saj në sytë e Bashkimit Evropian duke frenuar procedurat. Nuk mendoj që Bashkimi Evropian ka ndonjë tendencë për kundrazi. Mendoj që shpesh herë standardeve afrikane që ka Shqipëria i mbyll syt dhe toleron. Të jemi të sinqertë, Shqipëria sot nuk i plotëson standardet për të qenë antare me drejta të